Shikues të nderuar, po e shihni sot kemi ardhur në komunën e Vitisë me pa se sa janë vigjilent, sa janë të shpejtë zjarrfikësat tonë. Shkojmë bashkë, e ndjekim. Morëm pajisjet. Ta shohim se sa janë vigjilent edhe të shpejtë në fikjen e zjarrit. Kena me qitë thikë para komunës. Po e shihni kemi ardhur pra në komunën e Vitisë. Shohim se sa janë vigjilent zjarrfikësat tonë. Që këtu jemi para komunës. Po besoj po e shihni objektin si kena vetë. Po jemi me qitë fli në oborr të komunës. Po këtë vene ku kanë special për fli. Shpresoj mos dal kryetari i komunës mos t'i thirr policinë. Inshallah vinë vetëm zjarrfiksat. Veni është gati siç pe shihni. E kom bo ma herët. Para se me kall zjarmin, shkojmë me vendosmi edhe shenjën që është ndalume me qitë flia. Po besoj e shihni, që në mënyrë që ata me ra sa ma lehtë në kapim msheft. Shkojmë bashkë. Pra këtu kena me ngjitë shenjën që është e ndalune me qitë flia dhe ta me ardhë mënyrë sa ma të lehtë. Pra po e shihni këto shenja. Ngjitmi këto shenja që është e ndalume për flia. Pra këtu e kena vendos shenjën që është e ndalume me qitë flia, në mënyrë që ata me ra sa ma lehtë në kabim që. Që dhe fëmija besoj më ndihmojnë për... Apo veni më ndihmu për zjarr, që më të e kolli zjarr para komunës. Hajde! Lene se s'ko gjo për shkullës. Ta shkojmë ta kolli bashkë zjarrin. Ta bojmë sa më të madh, se në të na vinë zjarrfiksat me shkojmë. Që ashtu? E për aj ku. Ja i rreni me mua, të kolli zjarrin bashkë. E, që ashtu? Tash kena me kollë, një apo komunës këtu, këtu më kej. Të këshyrim ja vinë zjarrfiksat, në shta vinë, a? Kena me kollë në havo, kena me që kej. Tash qitni, qitni sot moni qësi. Qitni sot moni. Eh, ta shkoni ju. Shkoni se po vanuni për shku dhe. Hajde. Hajde, faleminderit shumë. Po, kënoqa, po shazë drejtë. Kam janë një erën edhe kryetari komunës po më duket. Fli i mirë komandador. Shani zët. Pushi se ko, se me stiropur la pak aty. Sa drejt që u Po e kulla një zjarr, kishe me nguc pak me buni kam e pshef të sene po. Po si e ke kallë zjarmin kur e ke rreziku pronën e personave, ndotjen e ambientit, shif tabela atje ku nuk lejon me ndez zjarrin. Po. Po unë e kum vnu shen. Kamera po mshef është. Qe kamera, qe. Po kamera mshef, po ti s'ki drejt me ndez zjarrin. Komuna? Po s'ki drejt. Po s'ka lidhje. Ti kamera, kamera mshef, po tash na një vrejtje duhet me ta bo. Edhe rri pak, vrejtje për qëto. Ma ku se na limi bacetem ti e di. Nuk ka ligji, nuk njeh shoqni as kurgjë këtu, do me thonë, ke rreziku pronën, ke ndota ambientin. Na njimi bacetem, kamera mshef. Nuk lejohet lutna, tash prit, unë do ta thirr inspektorin parandalimit zjarrit edhe policinë. Veç një moment. Jo, jo, jo. Boza, lajmëro për komandantin. Pranim, pranim. Ma thirr inspektorin e parandalimit zjarrit edhe policinë, për shkak se një person këtu ka ndez zjarr, ka rreziku pronën e qytetarëve, ka ndot ambientin, edhe urgjent le të vinë këtu do t'ja bojmë një vërejtje, një dënim të mirë, për shkak pronë, për shkak zjarrvënies që e ka bërë. Pranim, pranim, pranim. Po falma bre burri. Se ish kamera unë e krejt. Jo, tash do të vjen inspektori parandalimit zjarrit edhe policia dhe nuk do të falë. Për shkak se... Një kom pas punë mala, ile falma se nuk ka që ire. E pra, kjo është kamera msheft, ti ke bo për na, këta kemi bo kamera msheft. Tjetër herë mos dhez, apeli është i joni gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Do me thonë ke gus, po ma futënim. Po jo, po ta falim kësi hona, po nuk do ta falim tjetër herë. Po, apeli është gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, komunës Vitisë, gjithë, do më thonë, mos dhezin, zjarrvënie, për shkak se është vepër penale, dënohet me ligj. S'bën me, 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 me e rrezikon pronën e dikujt tjetër, e jo, e ndot ambientin, do më thonë, e kërcënon jetën e njerëzve, edhe lutna që gjithë qytetarët të vetëdijesohen, edhe mo mos kemë Faleminderit shumë, ej. Faleminderit, komandant. Si unë fal kokë. Faleminderit shumë. Fal kokë. Në rregull, ekipa mundi mu nis për bazë. Grumbulloni pajisjet e nisme. Ashtu edhe policia do të vinë, se e njoftova. Policinë e inspektorin e preventivës zjarreve. Po kry është kamera msheft ja kemi bo, kësi una ja kemi falë personit, herave tjera nuk do të falim. Në rregull, në rregull, diçka në rregull. Përgatitnu për bazë.